Përshëndetje dhe mirë se vini në tutorialin e radhës nga mësimi në Shqip. Sot do të shikojmë se çfarë është union dhe union all në PostgreSQL. Le të shikojmë se çfarë është union. Union në gjuhën shqipe përkthehet bashkoj. Pra kemi dy rezultate të cilat ne mund t'i bashkojmë në një rezultat të vetëm. Supozojmë që do krijojmë dy tabela të cilat do të përmbajnë informacionet në lidhje me klientat e një kompanie dhe në lidhje me punonjësit e po asaj kompanie. Tabela e parë e quajtur employee do të përmbajë informacionet e punonjësve, pra kemi ID-n e punonjësit, kemi emrin, mbiemrin dhe numrin e kartës së punonjësit. Ndërsa tek tabela e dytë për customers, që do të jenë klientat, kemi 3 kolona, ID-n e klientit, kemi emrin dhe mbiemrin. Pra vetëm një kolon është ndryshme midis dy tabelave. Kam vendosur dhe disa vlera paraprake për të dyja tabelat. Një gjë që duhet ta mbaj mend është që njëri nga personat është punonjës dhe klient në të njëjtën kohë. Pra personi me emrin Altin është dhe punonjës dhe klient sepse ndodhet në të dyja tabelat. Ekzekutojmë skriptet. Fillimisht krijojmë tabelën employee, krijojmë tabelën customers dhe në fund insertojmë vlerat. Le të hapim një tab të ri dhe të vazhdojmë me konceptin union. Supozojmë që na vjen një kërkesë që të ndërtojmë një listë me emrat dhe mbiemrat të të gjithë personave që kanë lidhje me këtë kompani, qofshin ata punonjës ose klienta. Dhe në situatën më të thjeshtë ne mund të përdorim union për të bashkuar dy rezultatet nga dy tabelat dhe më pas të printojmë rezultatin final. Dhe mjafton të themi select, në qoftë se vendosni yll, do vendosi yll për një arsye që do të sqaroj më vonë. Themi from employee, më pas vendosim union dhe më pas vendosim query-n për selektimin e vlerave nga tabela e dytë. Themi select yll from customers. Pra me pak fjalë kemi bashkuar të gjithë rezultatin që vjen nga query i parë me të gjithë rezultatin që vjen nga query i dytë. Në qoftë se ekzekutojmë këtë query do kemi një error i cili vjen për arsye se kemi përdorur shenjën e yllit. Dhe errori thot çdo union query duhet të ketë numër të njëjtë kolonash. Pra do të thotë që dy tabela duhet të kenë numër të njëjtë kolonash në mënyrë që të bashkohen, ndryshe është e pamundur. Dhe si mund ta bëjmë një gjë të tillë, mjafton të vendosim vetëm emrat e kolonave që përputhen dhe themi name dhe surname sepse këto janë rezultatet që ne na interesojnë. Dhe themi surname. Tani ekzekutojmë edhe një herë query-n dhe po ta shikoni kemi rezultatin. Pra rezultati është marrë nga të dyja tabelat dhe është shfaqur në një rezultat final. Dhe rezultati i fundit në këtë tabel, emri Altin Prelaj, është shfaqur vetëm një herë edhe pse ndodhet në dy tabela. Pra union çfarë bën? Merr grupin e kolonave nga tabela e parë, grupin e kolonave nga tabela e dytë, i krahason dhe në fund eliminon të gjitha rekordet të cilat janë të duplikuara. Kjo na siguron ne që personi me emrin Altin dhe pse është një herë është customer dhe një herë është employee do të shfaqet vetëm një herë në rezultatin final. Kur përdorim union, ne mund të përdorim dhe kushte filtrimit mbi query-t ndërtues. Për shembull, mund të themi from employee where ID-ja është e barabartë me 1. Nuk kemi ndonjë arsye konkrete që të vendosim këtë kusht, por mund ta bëjmë nëse dëshirojmë. Pra, në këtë rast kemi bashkuar tabelën employee me tabelën customers, por nga tabela employee kemi marrë vetëm një rekord me ID 1. Në të njëjtën mënyrë mund të bëni dhe për tabelën e dytë, pra mund të thoni where ID është e barabartë me 1 dhe mund ta ekzekutoni këtë query. Pra tashmë do të keni dy persona. Personi i parë ka emrin Altin dhe personi i dytë ka emrin Gjon. Le të shikojmë tani union all. Në qoftë se ne aplikojmë union all midis këtyre dy rezultateve, do shikoni një rezultat final pak më ndryshe. Do të vini re që emri Altin është përsëritur, pra ndryshimi vetëm midis union dhe union all është që union all nuk i heq elementat e duplikuar. Thjesht i përsërit ato po aq herë sa ndodhen në tabelat përkatëse. Kjo është një hyrje e shkurtër mbi union dhe union all. Kjo është e gjitha çfarë kemi përgatitur në këtë tutorial. Bashkë mirupafshim në tutorialin e radhës.